Gjykata Penale e Tiranës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për përparim ademin, autorin e vrasjes së dy motrave në ditën e ndërrimit të viteve në zonën e Astirit në Tiranë. Ademi u gjykua për veprën penale, vrasje me dashje për shkak të marrëdhënieve familjare, që dënohet me jo më pak se 20 vite burg ose me burgim të përjetshëm. Avokati i tij tha se prokuroria e ndryshoi klasifikimin e veprës që në fillim ishte vrasje në rrethana cilësuese. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorit në lidhje me dy kërkesa për arrestin flagrant dhe për masën e sigurisë në arrest në burg. Duke kuptuar që kjo është vepër penale që parashikohet nga veprat më të rënda, parashikohet kodi penal. Prokuroria akuzon klientin tuaj për vrasje për shkak marrëdhënieve familjare? Po. Ka ndryshuar versioni i parë, ka ndryshuar me këtë version me versionin e dytë në lidhje dhe ka vendosur, ka caktuar këtë cilësinë ligjore në 79C, vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. I akuzuari sipas palës mbrojtëse e pranoi vrasjen edhe përpara trupit gjykues, ndërsa ndodhi në gjendje të rënduar psikologjike. Ai është pohues për faktin penal, është pohues që ngjarja ka ndodhur ashtu si ai e ka pranuar të gjitha versionet që ka që jep organi procedurës. Kështu që në vazhdimsi do shikojmë, është e rënduar edhe si gjendje edhe si nga ana psikologjike dhe mbështetja e tij nuk është i mirë në fakt. Përparim ademi vrau bashkëjetuesen e tij Xhaneta Metani dhe motrën e saj Kristina Bardhi ditën e 31 dhjetorit në një pallat në zonën e Astirit. Para grupit hetimor, ai tregoi se ngjarja pati motiv arsye të xhelozisë, pasi kishte dyshime që Xhaneta kishte një marrëdhënie me dikë tjetër. Krimi i dyfish ndodhi në praninë e dy fëmijëve të mitur, të cilët po trajtohen ende nga psikologët.